sot jemi përpara faktit, jo se jam përjashtuar unë, nuk ka rëndësi, unë e kam deklaruar në media tjera, që nëse unë kam bërë diçka, ta bëjnë publike gjën dhe marr unë përsipër fajet e mia apo çfarë do qoftë. Kam edhe një pyetje tjetër që mendoj që ngeli pas sqaruar. Keni bërë ju apo keni patur ju mbështetje mbase jo publikisht, por nën rrogos për 2 kandidatë të listave të hapura të Partisë Socialiste? Jo, një sekond tash se po më bën pyetjen mu direkt. Po çfarë lidhje kam unë me Partinë Socialiste më? Unë kam për kandidatin. Po është turp, kush e dëgjon durrës edhe ata që më njohin dhe ata që nuk më njohin. Si mund të Po si mund të mbështes unë një lakuar emri Ani Dyrmishit për shembull ose Ani Dyrmishin unë e kam njoft se kam pas kryetar të Këshillit Bashkiak atje. E njoft në largësi, çfarë lidhje kam unë? Ja ku keni kandidat që kam shtat zoti Burgia, pse hamendsoni? Ja ku jam dëshmitari unë. Ne jemi këtu për të ngritur pyetje. Shiko, si është puna. Shiko, unë ju thash si fillim, ju thash unë jam dëshmitari i fushatës zgjedhjet 11 maj dhe kjo besojmë mbyll çdo lloj hamendsimi. Dikush tjetër, kandidati Durrësi apo drejtues Shaku i Durrësit, ka pretendim tjetër për 2 zotërin, dali ta thotë. Ne kemi ardhur për të kërkuar llogari për jashtësimin 2 zotërinve. Dhe duke qenë se zoti Berisha në orën 12 ka gjithmonë konferencë për shtyp në sallën Azem Hajdari, Burgie i ftojmë të gjithë që të shkojmë te salla Azem Hajdari para se fillon konferenca për shtyp, se na jap. Nuk ka sot konferencë, ka pushim. Po mirë presim ne. Presim përgjigjet të Berishës? Ne jemi detyruar të presim sepse ndoshta i ka gjetë pa përgatitur kjo gjë, urdhëroni. Po. Përdorëzoni sot në gjykatën e Partisë Demokratike të kërkesë. Besoni institucion brenda partisë do dalë drejta juaj? Besojmë apo nuk besojmë, se tash domethënë kjo çështja e besimit është relative, po neve do ta kalojmë si hap këtë, përdesa është një shkallë për t'u kalu. Kërkojmë, do shohim se çfarë qëndrimesh do mbajnë. U bë mirë që dolëm sot këtu se u sqarua dhe kjo puna e parkimit. Nëse keni një merak tjetër, unë e kuptoj vështirësinë e tyre që në nxitime sipër marrin kështu lloj vendimesh, por do dalin fiasko me mua sepse nuk jam demokrat prej Sali Berishës apo prej Flamurnokës, jam demokrat dem babadem me breza. Kështu që çdo lloj aludimi që të keni, edhe çdo lloj akuze që të keni do t'i bi poshtë. Atëherë, arsyeja që ne kemi ardhur këtu tregon që ne ende. Por a keni votuar apo jo këtë buxhet? Votën nuk e kam votuar, ja ku e keni qëndrimin mere. Ja ku e keni. Ja ku e keni, një gjë, mund t'ju vënë dispozicion gjithë qëndrimin tim, po këtu kam vetëm paragrafin ku thuhet ne do ta deklarojmë votën kundër për sa foli zoti Muka dhe sa fola unë. Merrni këtë ta keni. Mund ta merrni këtë, mund të merrni edhe një kopje të kërkesës, ta bëni publike nëse doni. Duke jam 23 maj ka zgjedhje për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Ju e mbështesni rikandidimin e Berishës si kryetar? Atëherë merremi me çështjen që kemi ardhur sot. Faleminderit për të gjitha pyetjet. Ne do jemi në pritje të një takimi me doktor Sali Berishën. Dhe një pyetje, keni një lidhje me hotelin tek Dovana? Dhe faleminderit për. Po jam unë pronari i atij hoteli dhe kam marrë me qera. Paguani taksën e akomodimit? Patjetër më që pagojmë taksë akomodimi. Unë e kuptoj që ju vin pyetjet me mesazh. Nuk na vjen asnjë pyetje me mesazh. Unë kam një gjë me biznesin tim, edhe me pse tash një gjë do të dal pak nga modestia me biznesin tim, kam 12 vite që kontribuoj edhe ke Partia Demokratike Dega Durrës. A keni përfituar në biznesin tuaj të mira? Kur nuk kam përfituar. Dhe nëse ka diçka që mund të kem përfituar, ta bëjmë publike. Edhe ky është turpi i madh që po bëjnë sot, duke çuar mesazhe për këtë. Nëse rezulton, ju lutem, mund të përgjigjem po ju bëj një pyetje. Mos i kanë marrë rrogët sa kanë pa i marrë. Ju lutem, kush ishte? Ju po e ktheni po si dhe njësoj si qeveria, po tregoni po merrini dhe me syrin personalisht. Unë po ju bëj një pyetje si gazetare, që s'ka lidhje fare as me syrin, as me mesazhin në telefon. Dhe pyetja ishte drejt për drejt.
a keni përfituar? Si ka mundësi që jeni favorizuar në biznese, që keni marrë tenderin e parkimit, që keni... O zonjë, tash se je duke më vënë gojë, je duke, shiko, ka drejta i zoria private, ju kthehet në atë formë. Po si ishte? Se unë po ju them që parkimi është pronë private, nuk është pronë e bashkisë. Kam pas luftun me bashkinë. Pasi bashkia ka qenë, ka majtë kushtëdisa kohë atë parkim, e ka mbajt me të pa drejt edhe e shfrytëzonin njerëz tjerë jo pronarët e ligjshëm. Dhe sot, unë po ju flas hapur, që është pronë private, ju vën dispozicion certifikatën e pronës, ku unë jam pronar brenda, domethënë jam pjesëtar aty, dhe është e zaruar si gjë. Nëse keni një gjë tjetër, ju sqaroj për çdo gjë. Edhe sa i përket pyetjes që kemi përfituar apo jo, kur nuk kam përfituar. Përkundrazi, jam godit nëpër bizneset e mia. Pse erdhi humbja du të erdhi. Tani kam edhe një Le të merren me 16.000 vota në Bashkinë Durrës. 16.000 vota në diferencë me Partinë Socialiste, me atë të merren. 34.000 vota gjithsej. 34.000 vota Bashkia Durrës, 3 deputetë gjysmë nxjerr, apo më falni se. Ka ardhur ky rezultat si dështimi punës tuaj dhe për faktin që nuk keni punuar për Partinë Demokratike, por për kampin. Tu kam dështimet i nxjerr analiza, jo ke intervista këtu. Atëherë gjithë analizat zgjedhni vetëm të bën analizë Partisë Demokratike, nuk bëhet sa këtu. Kështu që edhe një faleminderit. Jo, jeni duke na Po, këtu e dështimin. Kryetar grup sesionit në plazh Durrës. Jam i kryetar